你收拾一辆脏 CV， 有点夸张。两位，我上一个 TikTok video 超多，就是拍了 videos， 我都没有告诉你，其实都没有什么在 YouTube， 而且在学校，在其他人学校没有在做什么事，我给他们播，给他们播，给他们播，把那 video 是对 video 呢，那个 TikTok 的 video 呢，你那在不里教了没得？阿妹的 focus， 阿杜哥 later。Inşallah sağ dediğimin vatan. Yönyöz. İnşallah turniye. Se pokole pak frim. Bu pokole jurum se yine ven publikte stadion. İnşallah nino. Boş bir şey bulur. Nie, sam gradę nimi matron. Ja nie, z kamerą, nie kaszuj, też krymy paki kiespo. Co do paki kuptowa. Sik. Wiesz pak. Wiesz pula ma strzałce. Dhe që puna mas qafe, që që shene pas pak. Dhe, të ka open që në mështë. Jo. Ti. Dhe, ti ki. Dhe, të nga. A të njerë më shonë hës, i hup kej. Ndryshojnë apak. Në të shohë duke t'ik. Fokus ka shumë frimë që. Në më shirë si të dhe me hejt. Po denime në në përbaj. Denime në në përbaj. Me më shirë si të dhe me hejt. Kështu. Më të gjallë shmajt. Unë në kam drejvesh njerë me rohë. Kështu që shimi pas pak. Shemi pas pak.
lekker smaakt. Shkruani në koment ati çfar video po kini qenë me popin e ve. Hai semangat. Oke, snet. Mangkal betah bayi fokus. Pada. Oh, hegi Jaylen, siapa dia mau itu Jaylen? Sebut je. Mau ibe dread? Cao dor betah bayi itu. Manat. Manat. Mebertit nyers, pokok tu skor nyers kshtu je. Dalë në gjallëve. Jo njerë të vajtë e kondenime për me do që të edhe me avonë subscribe Hamza Mas TV. Kështu që vajtë zdi. Dyr. Dojnë bori. O vajtë, nuk duk është maknejna. Te druni. Njo, dy, tre. Një të një më bërë u vejtë mu, një të një më bërë u në vejtë. Ta i një të shira. Tu që shire pasla. Tu që njërë të buf tëftë, po të shire në të përfundu video, në shtë i bërë një dhe ato të një. Tu që, ajde ka me, shire pasla. Jo, jo, zubaj se ka skjetë qërë. Ure, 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 ure. Shka ke shujtë? Shka ke shujtë? Se shkollë qërë? A dalë të mëta. Jo, jo, shtu dhe shqemi pas pak se shka ke pëtë shkrimi. Jo, jo, se i se a guptohë shkrimi në kamë mëllonit. Tëni mi e mëmim shumë vëjtë me hëzë të vëjtë jam bëtë poli. Tëni mi e mëmim shumë me hëzë vëjtë në kra. A vëjtë me thumë për në kamë. Këtë qëmë përja pojtë tëni mi në vëjtë të që ka që vëjtë të vëjtë. Jo, jo, njerë si këmë shumë, si këmë shumë qatë shumë edhe u ka vëjtë të rash. Ska një kur gjokë, këtë shumë i pasla. Okay, yes.
video kapit. Okej, nu så riktigt med videon. Mamma är med att jag kapit. Må. Mamma är med att jag kapit. Sen ska jag video. Nu ska du ha med på like, share, subscribe. Nu ska du se mina videon. Titta på videon.